Zoti ka falur Shqipëris, një natyrë kaq të bukur dhe burime natyrore në kaq pak kilometra katror, sa do t'ja kishte zili gjithkush. Falë cilave shqiptarët duhet gëzonin për frym më shumë pasuri se çdo vend i rajonit, por për shkak kapjes shtetit, familjet shqiptare kanë të ardhurat më të ulta se çdo vend tjetër i rajonit. Ti jesh i varfër në një vend pasur, do të thotë se shteti nuk është më aty për t'ju shërbyer njerëzve. Me modelin korruptiv dhe kriminal të ndërtuar nga Edi Rama, njerëzit janë aty për t'i shërbyer shtetit dhe interesave të atyre që e kanë kapur atë. Prandaj borxhi publik rritet, taksat rriten, ndërsa bizneset dhe vendet e punës mbyllen, shqiptarët varfrohen dhe të rinjt largohen. Këtë e dëshmojnë edhe dhënat e Eurostatit. Sipas cilave Shqipëria është shteti më i varfër i Evropës, me 31% të të ardhurave për frymt mesatares europiane dhe pagat më të ulta, edhe në krahasim me çdo vend tjetër ballkanik. Përballë përmbysjes së marrëdhënieve të qytetarit me shtetin që ka prodhuar ky regjim i korruptuar, misioni i Partisë Demokratike është t'u kthejë qytetarëve kontrollin mbi shtetin e tyre. Të kthej shumicës shqiptarëve të drejtën për të jetuar një jetë të plotë dhe të lirë për të realizuar aspiratat e tyre këtu, pranë familjeve dhe miqve të tyre, larg trysnisë një pushteti që ka deportuar dhunshëm në çdo qelizë të shoqërisë, një shteti që merr gjithçka dhe nuk jep asgjë. T'u kthej të drejtën për të vendosur, t'u kthej Shqipërinë shqiptarëve. Rruga drejt realizimit të këtij misioni nuk është e lehtë. Dhe aset tilë që Partia Demokratike mund të përshkoj e vetme. Ajo fillon duke u dhënë pushtet qytetarëve. Ndaj me forcën që na dhanë qytetarët me 25 prill, ne ftojmë sot shumicën e shqiptarëve që kërkojnë ndryshim rrënjësor në punët e vendit dhe rezultatet prekshme për veten dhe fëmijët e tyre që të ndërtojmë së bashku një platformë qytetare për demokracinë. Ndërtimi kësaj platforme do të ketë në themelin e saj rikthimin e legjitimitetit dhe demokracisë në vend. Ne do të bashkëpunojmë me të gjitha grupet shoqërore, intelektuale, student, pedagog, sipërmarrës, artist, gazetar, profesionist, fermer, të rinj e të reja që kërkojnë rikthimin e normalitetit dhe demokracisë në vend. Që duan zgjedhje të lira, ndryshime kushtetuese dhe ligjore që garantojnë ndarjen dhe balancimin e pushteteve, që përmirësojnë përfaqësimin politik, që reformojnë ndarjen territoriale dhe demokratizojnë pushtetin vendor, që mundësojnë ushtrimin e demokracisë drejt për drejt përmes referendumeve lokale dhe kombëtare, propozime për çlirimin e ekonomisë nga oligarkët dhe modeli dështuar ekonomik që po i merr frymën sipërmarrjes së ndershme, për lirinë dhe pavarësinë e medias, për shkëputjen përfundimtare të politikës nga krimi, ndryshime që e bëjnë shoqërinë realisht demokratike dhe e shpëtojnë shtetin nga kapja e një pakice që kërcënon të ardhmën e vendit. Vetëm ne mund ta bëjmë këtë, sepse ne jemi njerëzit që besojmë tek shteti i vogël, tek liria e individit, tek ndarja e pushteteve, tek liria sipërmarrjes. Ne jemi partia që ka luftuar për këto vlera. Ne jemi partia që ka luftuar për këto vlera që në zemërrahjet e para të jetës saj, ne do të luftojmë bashkë me qytetarët për mbrojtjen e tyre. Ne luftojmë për individin, luftojmë për familjen, për komunitetet, për shtetin dhe për kombin, për prodhuesin, tregtarin, fermerin e për sipërmarrësin, për të varfrin dhe për të pamundurin, sepse ne jemi parti popullore europiane. Për ne individi nuk është armik i pa disiplinuar i cili duhet nënshtruar në dhunën e masës, por një njeri me veçantit dhe dhuntit e ti. Individi nuk mund të arrestohet pa ligj, si që janë arrestuar e ndaluar mirë e shqiptar. Nuk mund të kontrolohet dhe të bastiset në shtëpinë e ti. Për ne familia është çerdhja e mrekullueshme që Zoti ka dhe njeriut për të garantuar vazhdimësin. Për ne shteti nuk është shoqëri aksionere. Nuk është parajs fiskale ku familjet pushtetare pasurohen duke përdorur parat e qytetarve dhe zyrat e shtetit. Për ne, shteti është publik. Për ne si përmarsit nuk janë një rast i mirë për të gjobitur e për të knaqur tatimorë dhe bosët e tyre.
ata janë bazament i shoqërisë. Me talentin e tyre ata krijojnë punë, krijojnë pasuri dhe shpërndajnë mirëqenje për njerëzit. Ne e kemi ndërtuar të përvojë bashkëpunimin me shoqërinë. Të gjithë bashkë kemi punuar për hapjen e Partisë Demokratike ndaj saj dhe kemi mirëpritur bashkëpunimin me mbi 12 grupe të ndryshme interesi me të cilët nënshkruam kontrata për gjatë hartimit të programit tonë. Ne jemi gati ta zbatojmë të modelin ndërveprimi, duke ngritur dhe konsoliduar më tej komunikimin dhe bashkëpunimin konkret mes shoqërisë dhe Partisë Demokratike për t'ia shkurtuar ditët këtij regjimi, sepse ajo që nuk ishte e mirë para 25 prillit vetëm mund dhe do të përkeqësohet deri sa ta ndalim. Me përvojën e akumuluar dhe vullnetin e ri për të rirë për të shtrirë dhe zgjeruar bashkëpunimin me forcat e gjalla, konstruktive dhe të përgjegjshme të shoqërisë, me mbështetjen e partnerëve euroatlantik, ne do ta çojmë këtë platformë qytetare për demokracinë edhe në parlament, ku do të zhvillohet një pjesë e betejës tonë për rikthimin e legitimitetit në vend. Dhe me forcën dhe besimin që na dhanë qytetarët me 25 prill, do ta shndrojmë atë në një aksion për të dhënë zgjidhje dilemave që masakra zgjedhore vetëm i shtoi në jetët e shqiptarëve. Sepse ne nuk kemi vetëm shpresën, ne besojmë dhe jemi të bindur se kemi edhe zgjidhjen. Motra dhe...